Kam mbritur në studio Rilda Kalami, e cila është e Aleancës për mbrojtjen e Teatrit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Keli. Mirë se u gjeta. Atëherë të hapim me lajme të mira. Në fillim, ju keni sa muaj, u bë një vit apo jo? Shumë se një vit. Në shkurt bëjmë 2 vjet. 2 vjet. Po. 2 vjet që e gdhini atje? Jo, që e gdhim atje kemi qenë në Korik. Në Korik, në mes të Korikut kemi filluar qendresën 24 orëshe. 24 orëshe. Gjë që do të thotë që sot ne fest në vitit të ri, pra ju të Aleancës, do të kaloni tani jo më me turnin e natës, për do jeni gjithë bashkë atjetër. Dhe është një fest e improvizuar në cilën është fest e hapur, mund vinë edhe njerëz. Patjetër, janë të mirë pritur të gjithë. Do jetë ftohtë, do rini në shesh apo do futeni brenda sallës? Jemi mësuar. Në shesh. Në shesh. Po, po. Do pini ndonjë gjë, do ndizni ndonjë gjë, do mos çfarë do bëni, do hidhni fishek zjarri ose s'lejohen. Jo, nuk jemi te fishek zjarret, ne thjesht jemi të pranishëm, jemi me njëri tjetrin, presim qytetarët, urojmë gëzuar. Nuk është çështje pirje ose fishek zjarrësh. Ne jemi gjithmonë në teatr. Dhe ky është mesazhi. Është shumë interesante se duket sikur keni krijuar një ishull lirie, ëh, në cilën njeriu vjen si një lloj po i quajmë godin shtet tashmë, se funksionon ashtu. Njeriu vjen edhe ka ca rregulla të tjera, ca ligje të tjera. Është e vërtet, Keli është krijuar një lloj atmosfere aq artistike, kulturore, humane, qytetare, aq edhe institucionale. Sepse ne veprojmë paralelisht në gjithë drejtimet. Nga njëra anë vazhdojmë festivalin për mbrojtjen e teatrit, kemi bërë deri në 50 shfaqje deri tani të fushave të ndryshme të artit, do të thotë të zhanreve të ndryshme të artit, do të thotë në poezi, në kinematografi, në teatr, me trupat huaja që kanë ardhur, në ekspozitë, në pikturë, në promovim librash, në gjitha fushat e a. Përveç kësaj, pastaj, përveç festivalit, është pjesa institucionale, ne sa po kemi marrë nga Europa konfirmimin Europa Nostra, që jemi futur në 14 objektet më të rezikuara. Në mars presim të zyrtarizohet futja jonë në shtatshe, dhe kjo gjë është një pikë shumë e fortë për mbrojtjen e teatrit kombëtar, jo vetëm si godinë, por e gjithë kjo lëvizje. Në aspektin human, prapë është kthyer në një institucion, sepse pikërisht pas tërmetit, ne u kthyem në një qendër për mbledhjen e ndihmave, për shpërndarjen në pikat më problematike të qytetarëve që ishin në rrezik. Në aspektin human, pastaj ne kemi krijuar jo vetëm lidhje me njëri tjetrin, po një frymë që ja kemi transmetuar të gjithë qytetarëve. Pra, paralelisht neve nuk është se thjesht që ndrojmë dhe ruajmë një godinë. Ne jemi duke bërë, jo thjesht se po bëjmë art. Ne jemi duke dhënë artin e frymës së demokracisë. Jemi duke dhënë mesazhin e një qytetari që reziston, e një qytetari që do t'i japë një model, e një qytetari që do të besojë te e drejta, e një qytetari që lëviz, që nuk e pranon një fat të shkruar në mënyrë të errët, e një qytetari që edhe në këtë fund vit, jo më larg se dje, ka qenë në bashki, kërkon informacion, kërkon transparencë. Kështu që ky ishulli jonë i vogël është kthyer në një bërtham, në një zemër të gjithë Shqipërisë. Atëherë, ju keni qenë dje në bashki apo jo? Dhe keni kërkuar t'ju bëhet transparencë. Po. Medi Malkaj është ndjerë i fyer nga kryetari i bashkisë dhe thotë se lufta kështu ka nisë, thotë, me grumullime qetash, në thënë është kërcënimi hapur, që i bëhet pushtetit. Po. Ndërsa, vetë Mont Budina, cili tani është këtyr në... Ju nuk keni një kryetarë, dhe më në edhim këtë gjë, por është figura më karizmatike, po themi, që ju keni, sepse këshu ka qenë dhe 90-ën, që ne kishim në 90-ën, Mondi ishte një nga ta, dhe thotë, do të shohim sa të fuqishëm janë, kur të jenë të zhveshur nga pushteti. Juve, jeni duke bërë, duke drejtu mesazhe politike drejt për drejta. Parësi se nuk preferoni të jeni pjesë një grupimi qoftë të opozitës apo të alternativ, por keni vetëm këtë hap. Tani, më thoni pak të lutem, ju çka kërkoni dje nga bashkia dhe pse ishit kaq të ashpër me bashkinë, se ka qenë dhe Justina Lia, kanë qenë plot, do më thëmë. Pa tjetër. Atër, po njës nga fundi, ju përmëndët Mondin, Mont Budinën, dhe para 30 vjetëve. Dhe ne na vjen shumë kesh, që në bas 30 vjetëve është sërish Mondi dhe ne që kërkojmë disa parimet demokracisë, ende jemi në luftë për pikërisht për atë që kërkuam. Të vjen keq, natyrisht, por mua më bëhet shumë qefi që Mont Budina është po ai që ka qenë. Patjetër. Do të thotë se 30 vjet janë shumë, ne nuk jemi ata që kemi qenë 90, unë për vete.
Pikërisht nga mbledhja që u bë në këshillin bashkiak, u përdor një gjuhë nga kryetari i bashkisë shumë ofenduese për të gjithë qytetarët, për pjesën e alianës. Duke filluar që nga çeta me të cilën ne tani bëjmë ironi. Duke filluar duke na quajtur njerëz që nuk duam zhvillimin, duke na quajtur njerëz që thjesht pengojmë, që thjesht protestojmë pa asnjë arsye. Personalisht unë, po të gjithë ne si aleancë, distancohemi nga kjo gjuhë. Sepse a mund ta bëj unë avokatin e djallit një moment, nëse nuk ju prish punë, domethënë ai përdori gjitha këto, është e vërtetë. Po ju s'keni lënë gjë pa thënë gjatë gjithë kësaj kohe për të, domethënë. Domethënë në një farë mënyre po të bësh një lloj krahasimi. Ndoshta ai ka përdorur më pak se ç'keni thënë ju. Që ne mos lëmë gjë pa thënë, nuk duhet na lihet shkak që neve mos lëmë gjë pa thënë. Ne nuk kemi nuk është çështja tek individi, tek Zoti Erjon Veliaj, edhe pse kallëzimet janë bërë direkt. Por çështja është ndaj një institucioni si bashkia, e cila ka që prej shtator, tetor, nëntorit, që nuk jep informacion për të gjithë procedurat që janë bërë në lidhje me konkurimin për firmën që do marri projektin që do zhvillojë qendrën Godinën e re, zonën Skënderbeg e tjerë e tjerë. Kështu që përderisa në 19 shtator mbaronte afati, përderisa mbas 30 ditësh duhet të shpalleshin emrat konkurues, firmat që ofroheshin, vlerat që ofronin, projektet që ofronin. Përderisa shkojnë gazetarë dhe kërkojnë informacion, shkon qendra Respublika dhe kërkon informacion, i drejtohen komisionerit për dhënien për të drejtën e dhënies së informimit. Shkon Aleanca bën kërkesë për marrje informacioni. Dhe mbas gjithë këtyre hapave, momenteve të ndryshme, subjekteve ose autoriteteve të ndryshme që kërkojnë informacion, ne na vjen heshtja, atëherë ne aludojmë, ne akuzojmë, ne ngrem pikpyetje, ne jemi të paqartë dhe në fund të fundit ne jemi të ofenduar. Pikërisht nga kjo mungesë transparence. Jemi të ofenduar nga kjo gjuhë, jemi të ofenduar nga kjo mbyllje dere, jemi të ofenduar nga kjo censurë që bëhet, sepse gazetarja Fatmira Nikolli nxori një artikull ku bashkia thoshte nuk di mend asgjë edhe pse kishte kaluar afati dhe artikulli fshihet. Pra, kjo lloj censure dhe kjo lloj mungese transparence, kjo mosdhënie informacioni e ofendon qytetarin i cili në bazë të drejtave civile, politike, konventës europiane, kushtetutës së Shqipërisë ka të drejtën bazike të marrë informacion për çfarë ndodh në institucionet e tij dhe në rastin konkret në bashki, në Ministrinë e Ekonomisë, Financës, Kulturës, kush janë këto grupe që kanë marrë pjesë në këto komisione, kush janë këto projekte që janë dhënë për konkurs, kush janë këto subjekte, kush është konkurenca, kush është vlera e tjerë e tjerë. Atëherë në këtë moment kur ne kërkojmë informacion dhe s'na jepet, në këtë moment kur përdoret kjo gjuhë ofenduese për elitën e shoqërisë që është atje, se janë arkitekt, janë mësues, janë artist, janë njerëz që nuk është, janë figura të pastra, të cilët jo nuk është e thënë që kanë qenë në çdo protestë, thjesht nuk duan zhvillimin. Pikërisht e duam zhvillimin e këtij vendi, ne hedhim një hap më shumë për të kërkuar për demokracinë, për zhvillimin. Dhe këto njerëz që ty të vinë për të marrë informacion, ti jo vetëm që nuk i fut brenda, ndjenë u pritëm shumë keq, por na vë dhe një gardh policësh. Dhe kjo është një tjetër ofensë ndaj nesh. Kjo është një lloj kërcënimi, kjo është tregim fort se nuk e di se ta marrim, apo kjo është një lloj mbyllje dere, apo kjo tregon një institucion i cili është i izoluar është në terr. Pastaj simbolika është e qartë. Do të thonë ne kuptoj dhe nën tekstin sepse në Shqipëri jemi, nuk është se jetojmë Finlandë dhe nuk. Patjetër, patjetër. Pikërisht, jo se të kërkojmë të sillim Finlandën këtu, po ne thjesht duam të shpërndajmë një lloj fryme tjetër për të thënë që një qytetar ka të drejtën të kërkojë, një qytetar ka të drejtën të informohet. Një komunitet artistik, inxhinierësh, arkitektësh, qytetarësh të thjesht, duhet të dinë se çfarë do bëhet me këtë godinë dhe me këtë projekt. Kështu që në momentin që në mbledhje thuhet, ata nuk e dinë, ne do vazhdojmë, është ofensë për inteligjencën tonë, është ofensë për energjinë tonë, është ofensë për gjithë lëvizjen tonë. Kështu që ne pikërisht vazhdojmë, kërkojmë informacion, ne vazhdojmë presim vendimin që do marrë gjykata kushtetuese në 22 argumentat që do jepen në 22 janar, ne vazhdojmë zyrtarizimin në mars, ne vazhdojmë festivalin, ne vazhdojmë qendresën, ne vazhdojmë gjitha llojet, format, mënyrat e luftës tonë, duke u bazuar te drejtat e të vërteta. Ndërkohë, unë e përmënda në krye të para se ti të vjen studio që çështja e teatrit kombëtar tashmë është në gjykatën kushtetuese. Kuptohet ti nuk je specialist e ligjeve dhe nuk je pse të futesh në këtë lloj debati, por diçka e kuptojmë gjithë. Që në momentin që kjo çështje kalon në një gjykatë, gjitha veprimet duhet të ndërpriten. Ngrihen të tëra. Duhet të ngrihen në mënyrë që të jepet vendimi edhe pastaj të shihet se çfarë do ndodhë. Kjo është shkalla e fundit.
Ma dje, në basë se shkale, ka dhe një tjetër në qofë se një palë mbetet e pak nashur, që është Strasburgu. Në mund ti konsumon të gjitha dhe ngjeret edhe Strasburg. Me këta ju a shpjegën avokatët nuk ka të situatë shpjegojnë. Po, kemi grupin të anë të juristë. Tani ju prapë nuk keni besë që këto do ngrinë, apo jo? Ne besojmë që deri në 22 janar kjo gjë, sa të jepet argumenti imi, do ngri, me gjitha të, kjo nuk do të thotë që ne nuk vazhdojmë qëndresën, apo nuk vazhdojmë procedurat tona, kërkesat, luftën tonë, ligjore, etjere, etjere. Ne duham të besojmë në një shtet që funksionon në bazë të ligjit. Gjithsesi, ditët janë të ftohta, po festat kanë ndodhur, eventet kanë ndodhur. Ju do vazhdoni, keni parashikuar për janar prap programe, gjëra. Patjetër. Kemi projekte shumë bukura, jo vetëm në planin teatral, po edhe në planin e vizitave të personaliteteve që do jenë në teatr. Se kuptohet pa personalitetet që janë? Dua të ruaj surprizën, do vinë personalitete nga shtetet të tjera që ndjekin çështjen e teatrit, që nuk janë vetëm të fushës së artit. Në njerëz të njohur. Po. Që i njohim dhe ne. Që njihen. Që kanë qasje me publikun. Që njihet qasje atyre, po. Kanë qasje me publikun, të politikës, spektaklit, A më thuaj në gjë, se supo që jam e... Janë të organizimeve, janë pjesë... Nuk duha t'i them, Keli, do të ruajm këtë pjesën e... Sepse jo vetëm të artit dhe të teatrit e thash, po të pjesë të organizatave ndërkomtare, që ndjekin që është jenë tonë. Dhe më vazhdojnë, ju keni një komunikim intensiv me... Pa tjetër, për shdoj gjë që ndodhë, ne informojmë... E, për këtë duhet të pysja pak, në momentin që ju merë një kërcenim për prishjen e godinës, ju informoni me njëherë Europa Nostra? Pa tjetër, informojt me njëherë Europa Nostra, ne vazhdojmë bisedat me ambasadat e huaja që janë në Tiran, ato janë të informuar, vazhdojmë kontaktet, ne informojmë të gjithë artistët të cilët janë gati të vinë në çdo moment, artistë në Gjermani, në Austri, në Itali, Kosova pa tjetër, trupa e Prishtinës që ka dhënë shfaqje, pa tjetër dhe qytetarë. Gjë që më bën përshtypje është se në lëvizjet po e quajmë kundërshtuese të qeverisë, ju keni për krajën e ndërkombëtarëve. Po. Sepse kur e shep në i konvështirë më të gjërë që ka të bëjë me opozitën, duke si ndërkombëtarët janë skeptikë. Ndërsa tek ju janë pa asin loje ekuivoku. Ju bët një takime më sëtojnë italianë për para disa ditësh, ndërkoj edhe përfajsus i bashkimit e Europian, këtu zoti Soreka, nuk e qenë hostil me ju, do më thëmë për kundrazi. Pra keni një loj komunikimi pak më ndryshe nga tjerë. Me gjithë të kjo nuk e ndalë vërullin dhe projektin. Keni një shpjegim, apo nuk doni të komentoni? Jo, sigurisht që e komentojmë. Ne jemi shumë të hapur dhe kjo është pika jonë e fort, pikërisht kundërkombëtarizimi i çështjes tonë. Duke qënë se ne... i kërkojmë nga ndërkombëtarët që të mbrohet kjo demokraci e brisht në Shqipëri, pa tjetër që kjo është pikë e fortë. Dhe Europa Nostra ka vlerësuar shumë këtë pjesë, jo vetëm mbrojtje në një godine, po qytetarë që qëndrojnë, që financojnë vetë me pensionet e tyre, që një festival që bëhet vullnetarisht, vepra arti që vije në skenë. Pra njerëz si nuk marrin në honorar në fund fare, dhe artistët jetojnë me ato para. Pa tjetër, dhe është vlerësuar shumë kjo gjë, dhe figura e forca e qytetarit. Sot tani, edhe do kërceni një gjë, më kanë një muzikë një gjë, po thjeshtë do bëhet si priti ambasada. E para njerë kemi një lëvizje të fuqishme, shkojmë në SPAK, sot para dite, bëjmë kallëzim. A, sot në SPAK? Pa. Pastaj vazhdojmë turnet atje, pastaj urojmë gëzuar vitin e ri njëri tjetrit. Do më thënë, sot në SPAK ju bëni kallëzimin për çështjen e teatrit. Ta nxjerrim dhe me titra, si lajmi fundit, do më thënë që... Qa ore do të bëni këtë gjë? Në orën 10. Dhe pastaj filloni përgatitjet, okej? Po. Dhe në orën 12 bëni festën me qytetarët. Tani pjetë i sjellim vetë ne apo i gjejmë aty? Është i mirëpritur secili të sjellë edhe baklava. Vjet kemi edhe më disa me shaka. Domethënë edhe vjet ka qenë festë lezetshme. Po. Nëse të uroj gjithë mirat, gëzuar për shumë vjet. Gëzuar dhe juve, uroj shumë. Ti je mësuese e jashtëzakonshme, pak e din se ku të shohin kështu domethënë në rjet Orilda njihet si Ori OC. Sociologi, soc, ori soc, dhe është një mësuse e jashtëzakonshme, konë shpe du shumë dhe nëzënësit e vetë, tek Don Bosco. Po, një mësuse mirë, Keli, është aji që ti t'japi mesaje për të formu të brezi e ri, forcën, luftën, kërkesën. Kuptoj, e njëri që punon me perspektive. Falim deri shumë, ju uroj shumë për këtë vit
sa më shumë suksese dhe sa më shumë liri dhe veprim pa censur medias shqiptare. Kur e thua ti, unë duhet filloj të besoj me gjithmonë, sepse është kaq e sinqertë sa nuk e ke iden.